Qëndrimi politik i Partisë Demokratike është i qartë. Prioriteti absolut është shkëputja e lidhjeve të krimit me qeverinë. Dhe sa kohë kemi një kryeministër të lidhur me krimin, asnjë proces politik nuk ka besueshmëri. Çdo përpjekje edhe për të sjellë në binar kushtetues reformën drejtësinë nuk ka besueshmëri sa kohë kemi një kryeministër të lidhur me krimin sepse ai ka interesa të tjera. Ka interesa që prokuroria mos hetoj as Qyrben, as Ballën, as Gjafën, as Tahirin, sepse i bie pa që pastaj të hetoj kokën e kësaj pune, që është vetëdi Rama. Pra, duhet jemi fare të qartë. Ky është prioriteti kryesor. Duke qenë që ky është prioriteti kryesor, dua ta them qartë dhe shkoqur atë që ka thënë edhe bashkëkryetari i komisionit, Zoti Orit Bylybashi, po që me sa duket se kanë dëgjuar disa apo s'kan dashur ta dëgjojnë, nuk ka asnjë pakt me Partinë Socialiste. Dhe nuk do të ketë asnjë pakt me Partinë Socialiste për reformë zgjedhore, para se ne të japim përgjigje dhe zgjidhje politike katastrofës në cilët gjenden vendi. Dhe para se ne të arrim një akord opozitar me të gjitha forcat politike të opozitës. Gjithçka tjetër është mashtrim, i cili bëhet me qëllim për të intensifikuar thashë themnajën e verës, se do të ketë një tjetër pakt politik Rama Basha. Nuk do të ketë pakt tjetër politik Rama Basha. Nuk do të ketë bashkëqeverisje PD-PS. Synimi i Partisë Demokratike dhe imi është japim fund një orë më parë një qeverie të lidhur me krimin. Sepse pa i dhënë zgjidhje politike këtij problemi, gjithçka që ka ndodhur këto 6 javë e këtë vit e këto 5 vite do të ndodh edhe më keq në javët, muajt, vitet e ardhshme. Dhe Shqipëria nuk e mban dot më këtë. Nuk e mban dot më. Me shifra 13% e shqiptarëve kanë braktisur vendin. Me shifra 86% e shqiptarëve duan të ikin. Nuk do presim ne të zbrazet Shqipëria, e të kemi pashallëkun e Edi Ramës në vend të Republikës Shqipërisë. Prandaj të jemi fare të qartë, nuk do ketë as bashkëqeverisje me Edi Ramën, as pakt me Edi Ramën, as zgjedhor, pa edhe në zgjidhje politike katastrofës në cilët ndodhet vendi. Ligji për teatrin, apo ligji fusha, le të themi, se s'ka lidhje me teatrin, është, do më thëmë, po t'ishte ligj për teatrin, nuk do ishte ligj për kullat. Teatri i intereson Edi Ramës sa kohë që mund ndërtoj kulla. Po s'pati kulla, nuk kam interes për teatrin. Pra, duhet i përsëris thirrjen time të prerë të tërhiqet me një herë, pa bërë gëk mëk, shansin ja ka dhenë presidenti, me këthimin e dekretit të arsyetuar në mënyrë të plot, duhet ta përshëndes edhe personalisht këtë akt dhe arsyetimin që shpalos para shqiptarëve qartë shkelit kushtetuse, pra, pa një, pa dy, të tërheq ligjin fusha. Mos t'i shkojnë mendje ta sjellin seancë. Mos t'i shkojnë në mendje ta sjellin seancë. Se çfarë do bëjmë do ta shikoni, s'kam ndërmend ta njoftoj nga kjo sallë. Por mos t'i shkoj ndërmendje ta sjell, sepse ajo do të jetë siç u thash herën e parë, do të jetë një shpallje e konfrontimit dhe përplasjes civile. Do të thotë ta zgjësosh kushtetutën. Do të thotë që nga ky moment ai pastaj mund të ndërmarr akte të tjera të tilla kur s'ka gjykatë kushtetuese, mund thotë që të gjithë siç mora disa krahasime, se krahasimet gjithmonë çalojnë, mund thotë që njerëzit e Ezmerët nuk lejon në Tiranë. E lëkurbardhët do të jenë vetëm në Korçë. O marr ligjet profilit racial për t'ju thënë se ku mund të shkojë çmenduria nëse ne lejojmë që majoranca të diktoj një ligj antikushtetues për grabitjen e pronës publike për të pastruar paratë të drogës. Se interes tjetër nuk ka. Pra, mos t'i shkojnë mendjet as janë seancë, sepse do të përballet me pasojat më të paparashikueshme. Ajo është via kuqe. Edi Rama ta mbaj këtu vath në vesh, mos ta kaloj vijën e kuqe, sepse përndryshe ta di që jo vetëm procesi politik që e ka zgjësuar vet nuk do të funksionoj, por gjithçka do të jetë në dorë të njerëzve pastaj. Nëse njerëzit i merr edhe themelin e bashkëtesës paqësorë që është kushtetuta, atëherë njerëzit do marrin dorë atë që u takon, sepse sovraniteti nuk i takon as Edi Ramës, as banditëve, i takon njerëzve.